Shejntori i ditës. Të nderuar dëgjues e Radio Gjendja, kemi nisur si çdo ditë emisionin tonë të Sinaksarit, ku do të njohim jetën e shejntorëve që nderohen nga kisha jonë shejnt ortodokse. Më 10 e këti muaj, kujtimi martirit e shenjt Kondrati i Korinthit dhe i shokve të ti, Anekti, Pavli, Dionisi, Qipriani dhe Kreshenti. Shën Kondrati mbeti jetim që kur ishte foshnje. A ju ushqye nga një re që zbriti nga qieli dhe i siguronte gjithçka që i nevojitej. Kështu jetoj në vetmi deri në moshën 20 vjeçare, duke imituar pare rëndësin e ndëruar, dhe duke mos u merakosur për asgjë tjetër, përveç se t'i pëlqente Perëndis. Kur u vendos në Korinth, ku kishte shkuar të studionte për mjekësi, gjatë kohës së përsekutimit të perandorit Deci, lidhi shoqëri me të krishterë të rinj, të cilët dëshironin t'ia dedikonin jetën e tyre Zotit. Të gjithë u arrestuan me urdhër të kryekonsullit Erti, dhe pasi bën një apologji të besimit të tyre, ju nënshtruan torturave të tmerrshme. Pasi përsekutorët i torturuan, i tërhoqën zvarr në përrrugët e qytetit, deri në periferi, ku prenë kokën. Në vendin e martirizimit shpërtheu një burim me ujë të gjallë. Me vonat i undërtuan një kishë për të vendosur lipsanet e tyre të nderuara. Në të njëjtën ditë kujtimi nënës sonë shënare Anastasia Patricia. Shën Anastasia jetonte në Konstantinopoj në kohën e perandorit Justinian. Vinte nga një familje pasur fisnike dhe ishte ndëruar nga perandori në rangun e Patricis së parë të oborit. Duke mos i dhënë rëndësi lavdis toksore, e lumura ruante në zemër frikën e Perëndis. Por djalli, armiku i pamëshirshëm i atyre që dëshirojnë të jetojnë në virtyt, duke shfrytzuar simpatinë që perandori kishte për të, mbolli gjeluzi në shpirtin e perandoreshës. Kur Anastasia mësoi se ishte bërë shkak skandali, e gjeti rastin dhe braktisi oborin duke thënë: "Shpëto o shpirt, që të çlirosh edhe perandoreshën nga gjeluzia së murë dhe të përgatitësh për mbretërinë e qiejve." Mori me vete një pjesë të pasurisë së saj, ndërsa tjetrën u shpërndau të varfërve, dhe u nis për në Aleksandri. Atje, në një vend të quajtur Pemton, themeloi një manastir murgeshash, i cili më vonë mori emrin Manastiri Patricias. Pas shumë vitesh perandoresha Theodora vdiq, dhe perandori u përpoq ta gjente Anastasinë virtyçme dhe të bukur, që të martohej me të. Sapo e mori vesh shenjtoria i kunatën nga manastiri, dhe shkoi në qendren monastike të skiteve, tek Ava Danieli, që t'i rëfen të shqecimin. Jeron t'i e veshi me roba burri, i dha emrin Anastas, e vendosi në një shpellë larg skitës, dhe si kanoni dha të kërëshmonte të lutej, të mos dilte kur jashtë, dhe të mos pranonte njëri brënda. Çdo javë, një nga nxënësit e saj, i linte në hyrje të shpellës një shtamb me ujë, dhe largohej e heshtur, pasi bënte një metani, ky shpirt bujar dhe trim, jetoj kështu për 28 vjet, duke zbatuar me përpikmëri këshillat e Jerontit të saj. Duke ka përcyer dobësinë e saj natyrore dhe delikatesën e zakoneve të oborit, luftonte natë dhe ditë kundër urisë, etjes, gjumit, por mbi të gjitha kundër frymeve të errëta, të cilët i thoshin ta braktisë vendin e asketizmit. Nëpërmjet këmbgulljes së saj, ajo bë enë zgjedhur e shpirtit të shenjt dhe një oh që më parë se po i afroi ora e largimit nga kjo botë. Atëherë i shkroi mbi balë të pjekur Ava Danielit që t'i sillte mjetet e nevojshme për varrimin e saj. Edhe Jerondi ishte paralajmëruar më përpara nga Perëndia. Pas shumë vitesh luftë dhe asketizëm të rrept, shën Anastasia dha shpirtin tek Perëndia, duke ju bashkuar
kori të shenjtorëve në mbretërinë e qiejve. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Zot Jesu Krisht, më shirona, amin. Ndoqët shenjtorin e ditës.